Ka më shumë se 450 ditë që në Ukrainë dëgjohen sirena alarmi dhe bombardime që vrasin njerëz e shkatërrojnë vendin. E ndërsa luftimet atje vazhdojnë, shumë shtete të globit janë përballur në këtë periudhë me rritje të pakontrolluar të çmimeve dhe një krizë energjetike. Faktori kryesor i krijimit të një situate të tillë në Evropa, në Evropë, në Amerikë, dhe kryesisht në kontekstin global, në, jo vetëm në ekonomi globale, por edhe në sistemin financiar, global kishtë fillot shfaqje me kohë. Nuk është se lufta krijoi pra befas një paqëndrueshmëri ose probleme globale. Pasi çështja e inflacionit kishte filluar që në vitin 2021, pra i cili shënohej si, po themi, viti i parë i daljes pothuajse nga kriza e pandemisë. Perëndimi dëshiron të ashtë Rusinë e drejtuar nga Vladimir Putin të mposhtur e të turpëruar në të gjitha dimensionet e saj. Rrugët me emrin Ukraina e Lirë në qytetet e mëdha të Perëndimit, ushtar rus të dehur e me armë të ndryshkura, zjarre dhe sabotime brenda Rusisë, presidenti i braktisur, i izoluar dhe i sëmur, kanë qenë disa prej titujve të zakonshëm e të shoqëruar me video për gjatë vitit të fundit kalendarik. Kam përshtypjen që mendje më të ndriçuara dhe më me këmbë tokë, mendje më realiste. Kam përshtypjen që janë duke vënë lëvizje edhe në vetë Rusinë, pavarësisht se ne nuk i shohim. Sepse logjika të çon që ka kumtë që një njerëz thjesht për ato ëndrat e tij perandore, shkoi të shkatërroi një komb tër dhe nuk ngurroi fare, do them, një komb me shumë vlera për njerëzimin, siç është kombi rus. Në të gjithë fushat, e kulturës, e fushat e shkencës, përveç politikës që ka ngelur peng kaq vite që nga ai revolucion komunist që u bën 1917. Lufta në Ukrainë e koduar në Rusi me emrin Operacion Special nuk shkoi sipas skenarit që Vladimir Putin dhe elita ushtarake ruse pretendonin se do të ndodhte. Kievi nuk ra për 3 ditë, nuk ra për 6 muaj e as për një vit. As elita drejtuese e Kremlinit nuk është thyer në këtë periudhë. Bisedimet për paqe po ashtu duken jo vetëm të largëta, por edhe surreale sot për sot. Askush nuk lëviz nga pozicioni në llogore dhe lufta vazhdon. Madje me intensitet më të lartë se në fillimet e veta, të paktën nga raportimet e të dy palëve dhe nga imazhet që shfaqen në betejë, ka shkatërrime të qyteteve dhe humbje masive jetësh e mjetësh ushtarake nga përdorimi i artilerisë. Siç e dimë edhe nga ato informacione që dolën më së fundi pra nga Pentagoni, to ka arritur me 3 deri 4 herë sasinë e saj prodhuese ushtarake në të gjitha linjat e prodhimit. Ndërkohë që Evropa nuk ka filluar akoma të zëvendësojë ato që i ka dhënë Ukrainës. NATO thotë që Rusia harxhon sot, në këtë moment që po flasim, 20-30.000 predha artillerie në ditë. Kurse Ukraina nuk e kalon shifrën e 6.000 predhave artillerie në ditë, pra, duke marrë sasinë e predhave të artillerisë. Që do të thotë? Pra Rusia harxhon më tepër, pra ai që godet më shumë, shkakton dëm më të madh se ai që godet më pak. Pra kjo është thjesht një logjikë thjesht matematikore.